Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallu wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Dhe më pas, alhamdulillah, falënderojmë Allahun subhanahu wa taala, çojmë salavat për profetin tonë Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, familjen e tij, shokët e tij dhe gjithë ata që e pasojnë me sinqeritet deri në ditën e gjykimit dhe më pas, alhamdulillah, jemi tashmë duke folur rreth një grupi hadithesh që flasin për madhështinë e Allahut subhanahu wa taala. Kemi folur faktikisht për rëndësinë e kësaj teme. Është e domosdoshme që njeriu të ndjejë në zemrën e tij madh, madhërimin për Allahun subhanahu wa taala, sepse me këtë është e lidhur ngushtë edhe nënshtrimi i tij. Një rob që nuk e njeh madhështinë e Zotit të tij, subhanahu wa taala, nuk e njeh fuqinë, pushtetin e tij. Nuk e njeh hakun e Zotit, xheleshanu, pa dyshim ky njeri nuk nënshtrohet që të adhurojë Allahun subhanahu wa taala. As nuk interesohet për qëllimin e jetës së tij, çfarë qëllimi ka pasur Zoti me krijimin e tij. Prandaj është e nevojshme, e domosdoshme që njeriu ta mbushë zemrën e tij me madhërimin e Allahut subhanahu wa taala. Dhe ne jemi duke folur me rreth këtyre haditheve. Folëm herën e shkuar, do bëjmë një përsëritje të asaj që folëm herën e shkuar në hadithin e fundit që përmendëm. Pra, ishte ai hadithi që fliste për fillimin e gjithçkaje. Dhe thamë një grup ose një delegacion nga Jemeni e pyetën profetin sallallahu alaihi wasallam. O i dërguar i Allahut, si filloi e gjithë kjo çështje? Si filloi? Sepse, domethënë, gjithësia e ka një fillim, e ka një një çast kur ajo filloi të ekzistojë. Dhe tha profeti sallallahu alaihi wasallam, "Kana Allahu Pra ishte Allahu dhe me të nuk ishte asgjë. Pra ishte vetëm Zoti xheleshan. Ekzistonte vetëm Allahu subhanahu wa taala, asgjë tjetër. Dhe Allahu dëshiroi që të krijojë gjithçka. Dhe na tregoi, pra radhën e krijimit, na tregoi domethënë profeti sallallahu alaihi wasallam. Pra krijoi Zoti kalemin, lapsin dhe e urdhëroi atë që të shkruante gjithçka që do të ndodhë dhe të shkojë pra në Leuhi Mahfudh. Dhe arshi i tij ishte mbi ujë. Pra, krijoi Zoti subhanahu wa taala ujin, krijoi arshin e tij, që është krijesa më e madhe e Allahut subhanahu wa taala. Leuhi Mahfudh, pra atë librin në të cilin do të shkruhen të gjitha ato që do të ekzistojnë, që nga fillimi deri në përjetësi. Çfarë do të ekzistojë dhe krijoi lapsin Zoti xheleshanu dhe e urdhëroi atë që të shkruajë. Dhe thamë që Allahu subhanahu wa taala shkroi gjithçka në Lauh Mahfudh, e urdhëroi lapsin të shkruajë gjithçka që do të ekzistojë. Pra çdo fjalë e jona, edhe këto që unë po flas tani, edhe ato që ju do t'i dëgjoni tashmë pas minutave që do të vijnë, të gjitha subhanallah janë të shkruara. E mendon? Janë të shkruara të gjitha në librin Lauh Mahfudh. Dhe ne folëm diçka edhe në lidhje me kaderin e Allahut subhanahu wa taala. Dhe kjo është nga çështjet themelore bazike të besimit të muslimanit. Pra muslimani e beson që, domethënë, beson në kaderin e Allahut xheleshan, në përcaktimin e Allahut subhanahu wa taala. Pra gjithçka e mirë apo e keqe është e përcaktuar dhe e shkruar në librin e Zotit. Çdo gjë që do të ndodhë, e mirë apo e keqe qoftë. Dhe ne besojmë që Allahu e ka përcaktuar dhe ajo ekziston ashtu si Allahu ka dëshiruar. Folëm dhe shpjeguam se besimi në kader bazohet mbi katër çështje shumë të rëndësishme. Që ta kuptosh thelbin e kaderit, megjithëse kjo është temë, domethënë që vetë profeti sallallahu alajhi wasallam na ka urdhëruar që të mos thellohemi në të. Sepse është e fshehta e krijimit të Allahut xheleshan. Nuk mund ta kuptojë krijesa tërësisht të themi kaderin e Allahut xheleshan. Dhe këtë këtë çështje. Por të paktën gjërat madhore që ka urdhëruar Profeti sallallahu alajhi wasallam ka urdhëruar Zoti që të besojmë, bazohen mbi katër çështje të rëndësishme, shumë të rëndësishme. E para thamë që, domethënë janë katër gjëra që po t'i besosh dhe të të kesh informacion dhe dije të saktë për to, e kupton kaderin, të paktën në atë masë të mjaftueshme që alhamdulillah ti je besimtar i drejtë në Zotin xheleshan. Cilat janë këto katër çështje? Pra është dituria e Zotit, shkrimi i gjithçkaje që Zoti e diti dhe e shkrojti, Pastaj, atë që e diti e shkrojti, ai dëshiroi që ta nxjerrë, meshie, vullneti, pra vullneti i Allahut subhanahu me vullnetin e tij Zoti dëshiroi ta nxjerrë në krijim, pra dëshiroi të ekzistojë ajo që u shkrua në Leuhul Mahfudh, dhe pastaj Zoti subhanahu wa taala e krijoi atë që ai e dëshiroi, dhe kështu krijimi vazhdon vazhdon të shfaqet në këtë gjithësi. Pra do të vijnë breza të tjerë që do krijohen më pas. Dhe ata dhe veprat e tyre, çfarë ata do të punojnë. Pra të gjitha këto janë të shkruara dhe i di Zoti subhanahu wa taala. Nga kjo është kuptojmë madhështinë e Allahut xheleshanu. Pra mendoni çfarë diturie ka Zoti xheleshanu. I di të gjitha subhanahu wa taala. Nuk i fshihet diturisë së tij asnjë thërrmi në qiell dhe në tokë. Si thotë Allahu, la ya'zubu an anhu mithqala dharratin fi sama fi samai wala fil ard. Wala asghara min dhalika wala akbar illa fi kitabin mubin. Nuk i fshihet Allahut asnjë thërrmi thotë në qiell dhe në tokë, as më e vogël se ajo dhe as më e madhe se ajo, veçse ajo është e shkruar në një libër të qartë. Subhanallahu. Tregon madhështinë e diturisë së Allahut xheleshanu. Besimtari beson që Allahu xheleshanu ka dije absolute për gjithçka. Pra, faza e parë e besimit në kader thamë, të besojmë se Allahu i ka ditur të gjitha gjërat me dijen e tij, domethënë të përhershme që është me Zotin. Dhe dija është cilësi e Allahut subhanahu wa taala, është e përjetshme, ishte me Zotin. Pra nuk është di, një, si dituria e njeriut, e cila mësohet. Pra më përpara se dije diçka dhe tashmë e mëson. Pra e mëson me përvojën tënde duke lexuar ose duke hulumtuar. Jo, dija e Allahut është e përjetshme, ishte me Zotin subhanahu wa taala. Pra Allahu xheleshanu kurrë nuk mund të thuhet se një nuk e dinte më përpara dhe e mësoi më vonë diçka. Jo, as, absolutisht. Ëh, pra dija e Allahut është absolute. Ai di çfarë ka qenë, çfarë është tani dhe çfarë do të ekzistojë më vonë. Dhe çfarë nuk do të ekzistojë, nëse do të ekzistonte si do të ishte. Edhe një herë. Pra Allahu e di edhe atë që nuk është. Nëse do të ishte, si do të ishte? Pra subhanallahu është absolutisht dija e Allahut është e plotë. Nuk i nuk mund t'i fshihet as Zotit xheleshanu asgjë. Subhanahu wa taala. Madje jo vetëm ato gjërat që janë të dukshme mes nesh, veprimet tona, fjalët që ne i shfaqim, po subhanallahu Zoti di edhe atë që është brenda gjokseve tona. Ya'lamu ma kha'inat al-a'yun wa ma tukhfi as-sudur, thot Allahu subhanahu wa taala. Allahu di kha'inat al-a'yun, edhe shikimin vjedhurazi me sy. Ke parasysh shikimin vjedhurazi, që e vjedh shikim, një një shikim që hedh vjedhurazi, që askush nuk e shikon, ndoshta edhe vetë s'e kuptove që që e hodhe shikimin. Allahu thot e di edhe shikimin vjedhurazi. Wa ma tukhfi as-sudur, edhe atë që e fshehin gjokset brenda nesh. Ndërgjegja jonë, atë që mendojmë, atë që e bluajmë brenda brenda shpirtrave tanë. Çfarë lloj diturie është kjo? Subhanallah. Allahu akbar. Pra, madhështia e Allahut, kjo e bën robin që të jetë, domethënë shumë i kujdesshëm në marrëdhënie me Zotin e tij. Nuk ia fsheh dot Zoti atë që ka brenda shpirtit. Pra, do të bën njeriun që të jetë i kujdesshëm. Pra, e para është besimi në këtë në këtë dituri absolute të Zotit. Zoti i di të gjitha. Ai ka ditur çfarë do të bëjnë krijesat para se t'i krijonte krijesat. E di Allahu xheleshanu. Çfarë do të zgjidhin krijesat me vullnetin e tyre të lirë. E dyta, ne besojmë se Allahu i Lartësuar e ka shkruar çdo gjë në Leuhi Mahfudh, para se ajo të ndodhë. Allahu krijoi lapsin dhe e bëri të shkruante. Kështu që ajo shkroi të gjitha caktimet dhe çdo gjë që do të jetë deri në përjetësi. Subhanallahu. Sipas dijes së Allahut të Lartësuar. Pra atë dije që ka Zoti, që e kishte Zoti domethënë për krijesat e tij, po flasim për krijesat që do të do të krijojë Zoti. Dhe Allahu subhanahu wa taala edhe një herë fiksoheni si besimtar musliman. Allahu xheleshanuhu është i ndarë nga krijesat. Asgjë prej krijesave nuk është në Zotin dhe asgjë e Zotit nuk është në krijesat. Është e ndarë Zoti subhanahu wa taala. Është sipër arshit. Cila është ndarja e krijesave poshtë ose fillimi? Është arshi dhe krijesat. Qiejt dhe toka, gjithçka domethënë koha, energjia, materia, gjithçka që ka krijuar Zoti subhanahu wa taala është jashtë Zotit. Pra nuk ka lidhje Zoti xheleshanu. Ky është besimi i i asaj që sjell Kurani dhe Suneti i Profetit sallallahu alaihi wasallam. Pra, hapi i parë është dituria e Zotit xheleshanu për krijesat që ai do t'i krijojë më pas. Dhe hapi i dytë, thamë që të besojmë në kaderin saktësisht, është Besojmë se Allahu ka shkruar gjithçka nga kjo dituri, e urdhëroi lapsin që e krijoi Zoti subhanahu teala dhe e urdhëroi që të shkruajë gjithçka që do të ekzistojë. Pra hapi i dytë është shkrimi. E ka shkruar Zoti gjithçka që do të ekzistojë para se të ekzistojë. Madje si thamë, nëse mbani mend hadithin që përmendëm herën e shkuar, pra e urdhëroi lapsin dhe lapsi shkroi 50000 vjet përpara se të krijonte krijesat, përpara se të fillonte krijimi i krijesave. Allahu xhele pra qiejt dhe toka, po flasim për krijimin e qiejve dhe tokës, sepse arshi dhe uji ekzistonin përpara lapsit, thamë radha e krijimit. Dhe filloi krijimin Zoti nga uji. Pra, nga uji filloi krijimin e qiejve dhe tokës, fillimisht, siç vjen në surën Fusilet ose sure tjera që mos zgjerohemi më shumë në këtë temë. Pra, krijimin Zoti e shkroi, domethënë 50000 vjet përpara se të fillonte krijimi, të krijonte qiejt dhe tokën dhe gjithçka mes tyre. Pra të na krijonte ne që ekzistojmë. Edhe këtë që shohim dhe atë që s'e shikojmë. Pra Allahu xheleshanu e krijoi 50000 vjet lapsin përpara e urdhëroi të shkruajë gjithçka. Kjo tregon se dija e Allahut subhanahu wa taala është e përhershme, e plotë, edhe për ato që do të vijë më pas. Pra, hapi i dytë edhe një herë, shkrimi i asaj që e diti Zoti xheleshanuhu. E treta është el meshietu. Pra, atë që Zoti e diti dhe e shkroi në Leuhi Mahfudh, pra urdhëroi lapsin dhe e shkroi në Leuhi Mahfudh, Allahu xheleshanuhu dëshiroi që ajo të shfaqej në realitet tashmë. Të mos mbetet më thjesht diçka që ishte në dijen e Allahut subhanahu wa taala, edhe që u shkrua nga lapsi. Po filloi domethënë që ta nxjerrë në krijim. Duke filluar dhe krijimi në fakt, Allahu xheleshanuhu, domethënë pushteti i krijimit është cilësi e vjetër e Zotit subhanahu wa taala. Pra e ka Zoti cilësinë e krijimit, është krijuesi edhe nëse nuk do të krijonte krijesat. Pra Zoti është krijuesi. Por krijesat shfaqen njëra pas tjetrës, sipas kohës që vendosi Zoti xheleshanuhu. Dhe krijoi Zoti tokën, krijoi qiejt. Pastaj domethënë gjithçka që kanë nevojë njeriu në tokë, ujin, bimësinë, kafshët. Domethënë, kështu e bëri Zoti subhanahu wa taala diellin, hënën, yjet. I krijoi Allahu subhanahu wa taala dhe vendosi këtë rregull dhe filluan të shfaqen. Kjo u krijua me çfarë? Pra me meshien, me dëshirën dhe vullnetin e Zotit xheleshanuhu. Pra Allahu dëshiroi që ato që u shkruan, i diti dhe u shkruan, dëshiroi t'i shfaqë dhe t'i nxjerrë në realitet. Dhe nuk mund të ekzistojë gjë në dynja nëse nuk është brenda meshies së Zotit, brenda dëshirës së Allahut xheleshanuhu. Nëse dikush pyet, mirë, ka dashur Zoti të, të ekzistonte shejtani? Po, ka dashur të ekzistonte shejtani. Ka dashur Zoti të ekzistonte e mira dhe e keqja? Po, ka dashur Zoti. Nuk ka mundësi të ekzistojë diçka jashtë vullnetit dhe dëshirës së Allahut xheleshanuhu. Asgjë. Prandaj domethënë kjo ishte meshie, vullneti. Ka disa që besojnë që krijimi, domethënë gjithësia erdhi në ekzistencë jo në mënyrë të vullnetshme. Po është Zoti, por se gjithësia u krijua domethënë në mënyrë pavullnetshme, jo me meshie dhe jo me me kudra, me pushtetin e Allahut subhanahu wa taala. Kjo është besim i i mohuesve, i atyre që duan që ta heqin rolin e Zotit në këtë gjithësi. Edhe ç'pretendojnë, pretendojnë thonë që Zoti e krijoi, po e la. U krijua domethënë sepse ishte jashtë vullnetit. Siç mund t'i ndodh krijesës për shembull që diçka, një emocion që është jashtë vullnetit të saj, dashuria ose urrejtja ose zemërimi që mund t'i ndodhë dikujt. Pra, kjo është jashtë vullnetit të tij, të njeriut. Po nuk është njëlloj me Zotin xheleshanuhu. Pra vëllezërit e mi, edhe një herë, el irade, el meshie, dëshira e Allahut subhanahu wa taala është që ai e dëshiroi që të ekzistojnë këto gjëra. Dhe asgjë nuk mund të ekzistojë pa dëshirën e Allahut xheleshanuhu. Ky është besim i besimtarit i muslimanit. Kjo quhet el irade el keunije. Pra, siç quhet, domethënë, dijetarët e përkufizojnë që është vullneti i Allahut për ekzistimin e çdo gjëje. Pra Allahu pati vullnet dhe dëshirën që të ekzistojë gjithçka që ai e shkroi. Kjo është el irade el keunije. E, ajo që Allahu ka dashur të ekzistojë në dynja, mund të jetë diçka që Zoti e, e do dhe është i kënaqur me të, siç është imani, besimi, sjellja e mirë, mbajtja e emanetit, domethënë gjërat e mira të hajrit, por mund të jenë dhe gjëra që Zoti xheleshanuhu i urren, siç mund të jenë e keqja, domethënë ose shejtani i mallkuar, ose tradhëtia, ose ose ose, pra të gjitha këto, por Allahu dëshiroi që të ekzistojnë dhe kështu do të plotësohet sprova e njerëzve në këtë dynja. Pra sprova jonë në këtë dynja, do sprovohen e mira me të keqen. Do sprovohen dhe kështu do të vazhdojë jeta dhe Allahu subhanahu taala ka një urtësi në këtë që vendosi. Pra vëllezërit e mi, ky është hapi themi i tretë në besimin në kader. Pra cila ishte? Besimi që në meshien, pra në dëshirën e Allahut xheleshanuhu. Allahu dëshiroi që të ekzistojnë dhe pastaj duke qenë se ai dëshiroi dhe vullneti i tij ishte që t'i krijonte, vjen faza e fundit që është krijimi, el khalq. Krijimi i gjithçkaje. Pra Allahu na ka krijuar ne. Ti si krijesë e Allahut, secili nga ne, qoftë fiziku jonë, qoftë mendja jonë, domethënë aftësitë tona, qoftë edhe veprat që ne kryejmë, të gjitha këto nuk dalin jashtë dëshirës së Allahut dhe jashtë krijimit. Ai i ka krijuar subhanahu wa taala. Allahu i ka krijuar xheleshanuhu. Pra është krijesë e Allahut gjithçka që ekziston prej krijesave. Ky është hapi i fundit i besimit në kaderin e Allahut xheleshanuhu. Nuk po zgjatem më shumë në përsëritjen e asaj që thamë herën e shkuar. Për të vazhduar inshallah me hadithin e radhës, Duhet kuptuar vëllezërit e mi, çështja e kaderit është pak është delikate shumë dhe njeriut i mjafton të të besojë këto pika që thamë. Allahu është i gjithëditur, atë që diti e shkroi. Pastaj dëshiroi që të ekzistojë gjithçka dhe e krijoi ashtu sikurse Allahu subhanahu wa taala e shkroi domethënë në librin e tij. Kjo nuk përjashton dëshirën e robit, ë? Pra njeriu është i lirë të zgjedhë në dynja. Edhe kjo është vërtet madhështore subhanallahu. Çdo njeri është i lirë të zgjedhë dhe Allahu e ka ngarkuar pastaj me me sheriatin që zbriti përmes profetëve. I urdhëroi njerëzit që të të marrin mësime që do Zoti dhe të jetojnë jetën ashtu sikurse ai i kërkon prej tyre. Ai që e zbaton elhamdulillah ka zgjedhje të lirë, ai që do të fal namazin e fal, ai që s'do ta falë s'e fal. Ai që do të pi alkool, e pi alkoolin. Ai që s'do ta pi, edhe domethënë zgjedh që të mos e pi, e ka në dorë të pra nuk e nuk të imponon Allahu xheleshanu. Vetëm ti të kërkohet çfarë? Të zgjedhësh rrugën e drejtë, siç tha Allahu subhanahu wa taala, "Elem naj'al lahu 'aynayn wa lisanan wa shafatayn", a nuk i dhamë dy sy thot, edhe një gjuhë dhe dy buzë, "Wa hadaynahu an-najdayn", dhe i dhamë të zgjedhë mes dy rrugëve. Nuk e zgjodhi atë rrugën e Zotit, po zgjodhi atë që ishte më kollaj, shkonte këmbët tatëpjetë. Nuk zgjodhi të përpjetën, atë të vështirën. Pra ato urdhëresa që kërkoi Zoti. Pra e ka njeriu të drejtën të zgjedhë edhe një herë. Kalojmë te hadithi i radhës inshallah. Këtë hadith e keni dëgjuar, besoj edhe gjatë këtyre mësimeve, sepse ka rënë fjala është marrë si argument, por po e marrim në mënyrë të veçantë sot si hadith. Ky hadith vjen nga Jubair ibn Mut'im, i cili ka thënë: "Sami'tu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yaqra'u fi al-maghrib bit-tur, falamma balagha hadhihi al-ayah, am khuliqu min ghayri shay'in am humul khaliqun?" Am khalaqu as-samawati wal-ardha bal la yuqinun am 'indahum khaza'inu rabbika am humul musaytirun? Pra këto ajete nga surja Tur. Tha Xhubejri, Kada qalbi an yatir. Çfarë do thotë ky hadith? E transmeton Imam Buhariu. Thot nga Xhubejri, transmetohet se ai ka thënë: E dëgjova profetin duke lexuar në namazin e akshamit. Po lexonte çfarë? Po lexonte surën Tur. Et-Tur është një nga suret, nga xhuzet e fundit. Kur arriti te ky ajet, pra te këto ajete që thot Allahu subhanahu wa taala, mos janë krijuar ata nga asgjëja, apo ata janë krijuesit. Apo mos vallë kanë krijuar qiejt dhe tokën? Jo, por ata nuk kanë bindje të sigurt thot Allahu xheleshanu. A mos janë tek ata depot e Zotit tënd? Apo janë ata sunduesit e gjithçkaje? Subhanallah, ajete njëra pas tjetrës që tregojnë dobësinë e njeriut, varësinë e tij tek Zoti xheleshanu, faktin që njeriu s'krijon dot vetveten dhe jep disa hapa logjik për të arsyetuar. Edhe thot, domethënë Xhubejri thot, gati sa s'më fluturoi zemra nga kraharori, subhanallah. Kur e dëgjova këtë, gati sa s'më doli zemra jashtë. Kur dëgjova këto këto fjali të shkurta subhanallah dhe arabisht në këndimin e saj, me këndimin e profetit sallallahu alaihi wasallam, Vërtet ajo do të jetë shumë ndikuese, sepse arabët kishin, domethënë, një fuqi shprehëse këto fjalë në gjuhën arabe. Dëgjo çfarë thot, pra në një transmetim tjetër çfarë thot? E dëgjova profetin duke lexuar në aksham në aksham suren Tur thot dhe ky ishte momenti i parë kur imani thot vendosi rrënjë në zemrën time. Pra Xhubejri në atë kohë vëllezërit e mi që të kuptoni si erdhi kjo histori, nuk ishte musliman, ishte ende idhujtar. Edhe kishte ardhur në Medinë që të sillte kompensimet për robërit e Bedrit. Në luftën e Bedrit, pasi u vranë shumë edhe shumë u zunë robër, shumë nga mekasit sollën kompensimin për robërit që ranë në dorën e profetit sallallahu alaihi wasallam. Edhe erdhi sillte robërit. Dhe profeti sallallahu alaihi wasallam, po ta shikosh me kujdes subhanallahu. Gjithmonë kur vinin pabesimtarë, idhujtarë, njerëz që afroheshin dhe vinin në Medinë vizitë ose me mision, profeti sallallahu alaihi wasallam synonte që t'i vendoste pranë xhamisë, që të bëhej mundur dëgjimi i Kuranit. Të dëgjonin Kur'an. Subhanallah. Dhe kjo ka qenë shkaku i udhëzimit të shumë e shumë. Kështu ndodhi me këtë, kështu ndodhi edhe me një tjetër domethënë që kishte rënë rob edhe ai Ebu Thalebe në mos gaboj, i cili domethënë dëgjonte shpesh Kur'an derisa profeti sallallahu alajhi wasallam pasi mbajti 3-4 ditë dhe vërejtja që u ndikua nga kjo i tha ik se je i lirë. E liroi, ishte madje ishte biri një kryetari të madh një fisi të madh, e kishte pasuri, e tha ik largohu, s'ka, lëreni të lirë. Derisa ai nga që dëgjoi ditë të tëra dëgjoi Kur'an, dëgjoi këndimin e shikon namazin e muslimanëve duke falur namazin të gjithë bashkë, vëllezër i luten Allahut subhanahu wa taala, dëgjonte Kur'anin, hyri imani në zemrën e tij. Pra kjo ishte një një veprim nga ana e profetit sallallahu alaihi wasallam që edhe ne na na udhëzon sot që njerëzve t'u bëjmë të mundur që të dëgjojnë Kur'anin. Tash ata nuk mund ta kuptojnë nëse e dëgjojnë arabisht siç e ka zbritur Zoti, sepse ne kemi tjetër gjuhë. Pa është e mundur domethënë që t'i japësh një libër që ta lexojë Kur'anin. Madje sot elhamdulillah e kanë e kanë nxjerrë dhe të regjistruar këtë. Mushaf që është në shqip, domethënë këtë Kur'an që është në shqip, e kanë regjistruar të lexuar. Një lexues kanë vendosur dhe kanë është dhe audio. Pra jepja si aplikacion merret domethënë si ku është kjo e regjistruar në YouTube ose ashtu dhe jepja dikujt një miku, dëgjoje thotë. Çdo ditë dëgjo nga 20 minuta, nga një orë ose nga një sure. S'e bëjmë dot kaq gjë. Që njerëzve t'ua japim t'ua shpërndajmë Kur'anin. Pra kjo është e domosdoshme vëllezërit e mi. Si do të mësojë njeriu nëse nuk lexon asnjë ajet nga libri i Allahut? Nëse nuk merr asnjë mesazh të tillë, domethënë që ta shkund ose të zemrën e tij. Ja kjo ndodhi me Xhubejrin, pra kur dëgjoi këto ajete. Padyshim, ne kemi folur pak edhe me këtë lloj argumentimi që sjell Allahu subhanahu wa taala në këto ajete. Cili është argumentimi? Thot Allahu subhanahu wa taala, "Em khuliqu min ghayri shay'in am humul khaliqun." Mos vallë u krijuan nga hiçi? Apo ata vetë janë krijues? Apo kanë krijuar qiejt dhe tokën? Pra, solli disa opsione logjike. Allahu xheleshanu. Dhe në fakt çdo njeri po të ulet të mendojë në veten e tij, subhanallahu, domethënë kthehet me këmbë në tokë. Dhe për një moment fillon dhe reflekton inshallah. Pra, në bisedat tona me njerëz që s'besojnë ose njerëz që akoma s'e kanë s'i ka hapur Zoti zemrën, le ta përdorim këtë argument, subhanallahu. Pra, që ta bëjmë tjetrin që të kthehet dhe të meditojë në çështjen e krijimit. Pra ne ekzistojmë vëlla, si erdhëm në jetë ne? Si ekziston diçka? Diçka që të ekzistojë duhet ta bëjë dikush të ekzistojë. Dhe të ketë një fillim, çdo gjë ka një fillim. Dhe çdo gjë që ka një fillim pra ka dikush domethënë që ka filluar, ka një fillues. Ka një që është i pushtetshëm që e ka sjell. Pra ti si erdhe në jetë? Ky është një pyetje që Xhubejri tregon që i bëri shumë dobi kur e dëgjoi profetin sallallahu alajhi wasallam që ta këndonte. Pra, a mos janë krijuar nga hiçi apo, domethënë pa asnjë lloj shkaku? Kjo është e pamundur logjikisht, se s'mundet diçka domethënë të ekzistojë vetë, domethënë prej krijesave. Përveç se krijuesi siç kemi thënë, ai është i domosdoshëm të ekzistojë dhe është jashtë logjikës tonë, sepse ne jemi krijesa të dobët, kaq e kemi mundësinë e logjikës. Por se si krijesa ne nuk ekzistojmë vetvetiu nga hiçi, nuk mund të vijmë nga hiçi. Pra kjo është e pamundur. Si mund të dalë diçka nga asgjëja, thotë? Çfarë e solli atë në ekzistencë? A mund të ndodhë diçka vetvetiu pa asnjë shkak? Kjo është e pamundur. Ose a janë ata krijuesit e vetvetes? Ë, si vjen hapi i dytë, em khuliqu min ghairi shay'in em humul khaliqun, mos vallë ata e krijuan veten. Kjo është akoma e pamundur. Diçka që s'ekziston, si mund të krijojë veten kur s'ekziston fare? S'është as fizikisht, as shpirtërisht, mendërisht, nuk ekziston. Si e solli, si e krijoi veten? Pra është e pamundur. Edhe kjo është e pamundur. Apo ata janë krijuesit e qiejve dhe tokës dhe vendosën rregullin në qiej dhe në tokë? Është e pamundur. Kjo janë pamundësi logjike. Atëherë ekziston vetëm një mundësi që është krijuesi. Është krijuesi që i ka filluar gjithçka dhe ka krijuar gjithçka. I cili nuk është i krijuar, nuk ka nevojë për krijues, nuk ka nevojë, domethënë që dikush ta fillojë dhe ta bëjë që të ekzistojë. Kur Xhubejri dëgjoi këto ajete, ranë në zemrën e tij dhe pati një ndikim të fuqishëm tek ai. Këto ajete u bënë shkak për udhëzimin e tij drejt Islamit. Në disa transmetime thuhet, ishte sikur një perde u ça nga zemra ime kur dëgjova pra këtë pjesë nga Kurani, e sjell Imam Ahmedi, megjithëse hadithi ka dobësi, por kuptimi i tij tregon shpreh domethënë në një farë mënyre ndikimin tek tek Xhubejri. Pra vëllezërit e mi duhet të shfrytëzojmë këto ajete që i gjejmë në Kur'an të tilla, argumente që tregojnë për madhështinë e Krijuesit, për faktin që Ai ka krijuar gjithçka, nuk ka krijues tjetër veç Allahut xheleshanu. Janë ajete të cilat nëse vazhdimisht ne i përsërisim ua tregojmë njerëzve, i bëjmë ata të mendojnë seriozisht për ekzistencën e tyre dhe për qëllimin pse i ka krijuar Zoti xheleshanu. Ajete të ngjashme mos janë krijuar ata, pra këto ajete që përmenden në surën Tur, ose E fillahi shekun fatiri samawati wal ard. Në Zotin ke dyshim, i cili është shpikësi i qiejve dhe i tokës, që ka vendosur rregullin në gjithçka, ai kujdeset për gjithçka. Çdo gjë është e lidhur, çdo gjë është e ndërvarur në një sistem, domethënë që është jashtë vetes së saj. Që të jetojë njeriu ka nevojë për, për, për ajër, ka nevojë për diell, ka nevojë domethënë për ujë, ka nevojë për tokën dhe prodhimet e saj, ka nevojë për gjithë këto kafshë ose për ushqime. Pastaj mbi të gjitha këto ky njeri ka nevojë për prindit e tij, domethënë që ta ushqejnë, të kujdesen për të të rritet. Si është e mundur që të ekzistojë duke qenë se ka gjithë këto gjëra që varet prej tyre? Është dikush i ditur që i ka vendosur këto dhe i ka plotësuar. Se ndryshe s'mund të ekzistojë. Dhe kështu është gjithçka. Kështu është gjithçka në gjithësi. Pra, është e mirë që njeriu këto ajete kur lexon nga Kurani t'i mbajë si shënim ose t'i fiksojë mirë dhe herë pas here t'i ftoj njerëzit përmes tyre. Dhe thot Allahu xheleshanu, ajet tjetër që mund të përdoret, E fe men jehluku ke men la jehluk, a është një lloj, thot, ai që krijon, a është i barabartë ai që krijon dhe ai që nuk krijon, pra i jep tjetrit të kuptojë që krijuesi meriton respekt dhe meriton vëmendje dhe përkushtim ndaj tij. Nuk është një lloj ai që ka krijuar dhe ata që s'kan krijuar. Pra alhamdulillah, këto janë ajete, ky është krijimi i Allahut. Hadha khalqullah. Fa aruni madha khalaqa alladhina min duni. Ky është krijimi i Allahut. Më tregoni çfarë kanë krijuar ata veç veç tij. Pra alhamdulillah, është e nevojshme që këto ajete dhe shumë të tjera ë të lexohen shpesh dhe t'u tregohen njerëzve. Sot është e mundur. Një ajet mund ta marrësh të pëlqeu duke lexuar, thjesht bëje foto edhe shpërndan një ajet nga nga telefoni vëlla, bëje foto. Prije se dini t'i prisni t'i bëni të bukura biles, domethënë, dhe jepe shpërndaje. Të gjen gjë nëse një ajet i cili flet për madhështinë e Allahut, për krijimin e tij, për fuqinë e tij, ose për shpërblimin në xhenet ose ndëshkimin në xhehenem, për t'i paralajmëruar njerëzit, kini frikë o njerëz sepse do shiko se çfarë na pret. Na thot krijuesi në në Kur'an, i prezanton njerëzve rëndësinë e Kur'anit. Pra është e nevojshme që këto të jepen dhe shpërndahen në njerëz, se elhamdulillah sjell dobi domethënë për për besimin. Shpeshherë, domethënë njerëzit e që nuk besojnë ose të paktën shfaqen se nuk besojnë, se nuk duan të nënshtrohen, nuk duan të besojnë në krijuesin. Prandaj është e nevojshme që edhe pas këtij hapi të parë, pasi i thua atyre kush të ka krijuar se ti nuk ekziston vetvetiu, domosdo shumë nga ata do të detyrohen thonë mirë ekziston një krijues. Kaq është gjithë qëllimi ynë që, që të besojnë ata që është një krijues, ky është qëllimi i bisedës tonë me ta? Pa dyshim që jo, s'është vetëm kjo kaq. Por ne duhet të kalojmë në hapin tjetër. Dhe në fakt ata nuk e pranojnë krijuesin sepse e dinë që hapi i radhës, hapi i radhës është nënshtrimi dhe besimi. Pra duhet të nënshtrohesh dhe të besosh këtë krijues, domethënë dhe të nënshtrohesh të adhurosh atë. Prandaj domethënë gjithmonë hapi i radhës cili është me ata është që ky krijues që na ka krijuar, na ka solli nga hiçi, ka një qëllim. Është i urtë, ka një qëllim pse na ka krijuar. Pra duhet t'ia shtjellojmë atij dhe qëllimin pse na ka krijuar Zoti. Dhe këtu është e nevojshme që të shpjegosh atyre një një domethënë një tjetër argument logjik. Ky krijues që na krijoi dhe na solli nga inekzistenca, na bëri të ekzistojmë. Ka një qëllim me ne, pa dyshim, sepse kjo, domethënë, është pjesë e domosdoshme të qenurit të tij absolut dhe i urtë. Bie ndesh me urtësinë nëse nuk ka qëllim me, me krijimin tonë, apo jo. Atëherë, a nuk është e domosdoshme që meqë ka qëllim me ne, ai të na sqarojë këtë gjë? Është logjike. Pra, nëse ai ka një qëllim me ne, patjetër që do zgjedhë dhe mënyrën se si të na sqarojë Qëllimi që ka me ne, apo jo? Atëherë është e domosdoshme ai të zgjedhë pra një mënyrë që të na shtjellojë. Cila është mënyra që për të na treguar se kush është qëllimi i tij me ne? Kjo është hapi i bisedës. Pra nëse do bëjmë davet me njerëzit, kjo është hapi. Nëse ai beson krijuesin, po e beson. A ka një qëllim me ne? Po mirë, dakord, ka një qëllim, po. Atëherë nëse ka qëllim me ne, ai patjetër që do të zgjedhë mënyrën për të na shtjelluar. Dhe mënyra që ka zgjedhur Zoti vëllezërit e mi, gjatë gjithë historisë njerëzore ka qenë përmes shpalljeve. Pra duhet ta udhëzojmë njeriun pastaj që elhamdulillah ai të pranojë themi institucionin e shpalljes themi, profecisë. Dhe kjo është e domosdoshme të pranohet. Pra profetët Zoti ka zgjedhur ndër njerëz, pra ata që janë profetë dhe ka dashur që t'u jap t'u jap atyre shpalljen e tij, i cili është ligji, sheriati ose ligji i adhurimit të Zotit xheleshanuhu. Dhe ai pastaj dal nga dal duke ecur, duke bërë që, domethënë të kuptojë logjikën e imanit të besimit, i thua pastaj që shpalljet kanë ardhur vazhdimisht dhe kanë pasur qëllime rregullimin e jetës së njeriut, rregullimin e marrëdhënieve të tij me Zotin edhe me njëri tjetrin dhe ka sjellë ligje vazhdimisht, duke filluar që nga koha e Nuhut alayhis salam deri në profetin e fundit që është Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Pra që ta bësh tjetrin të besojë dhe të kuptojë, të nënshtrohet që të lexojë librin e Allahut, të lexojë shpalljen. Ky Zot që të ka krijuar nga hiçi, që s'ekzistoje, ka një qëllim të madh me ty o njeri. Dhe ky qëllim është i shkruar në librat e Zotit. Prandaj merre këtë libër dhe ai tashmë Koranin nuk do ta lexojë thjesht që e mo ma dha ky ta lexoj, por do ta lexojë tashmë me një tjetër dëshirë dhe synim. Pra do thotë ka një qëllim Zoti dhe ky qëllim është shtjelluar në këtë Kur'an. Pra do ta lexojë Kur'anin duke menduar çfarë çfarë do Zoti prej meje. Dhe do ta kuptojë shumë thjesht në Kur'an që Zoti kërkon prej robit domethënë që të lidhesh fort me Zotin xheleshanu, të kuptosh qëllimin e jetës që të ka krijuar Zoti për përjetësinë dhe xhenetin. dhe jo të jesh në jetën e kësaj dynjaje, të ka përcaktuar një rrugë të caktuar, të tregon kush është hallalli dhe harami, kush janë të mirat, të këqijat, dhe ti dalngadalë duke ecur, duke punuar, thua po, alhamdulillah, do t'i nënshtrohem Allahut, do të do të lidhem me Allahun subhanahu wa taala. Pra kjo është një rrugë e mirë daveti që e mësojmë, hapi i parë cili ishte, kjo që ndodhi me Xhubejrin. Pra Xhubejri, çfarë ndikoi tek Xhubejr? Xhubejri, pra ky sahabi i nderuar, çfarë ndikoi në atë kohë? Dëgjimi i ajeteve të Kuranit. Dhe pikërisht domethënë kësaj, domethënë ajeteve që japin rregulla logjike, domethënë në arsyetim dhe në argumentim. Dhe pastaj, alhamdulillah, pastaj vazhdoi, ky ishte hapi i parë si thanë atë transmetimin. Hapi i parë që hyri Islami në zemrën time. E kuptoi Islami është madhështor subhanallahu, është domethënë argumentet e tij janë të papërballueshme, nuk mund t'i hedhë dot poshtë askush. Se janë të thjeshta, të kuptueshme dhe askush nuk mund t'i rrënojë dhe t'i shmangë ato. Pra alhamdulillah ky ishte hadithi i radhës, e lus Allahun subhanahu wa taala na bëj të udhëzuar dhe udhëzues, na bëj të kujdesshëm dhe të urtë në fjalën dhe, dhe në davetin e të tjerëve. E theksoj edhe një herë vëllezërit e mi, kurrë mos nënvlerësoni qoftë edhe një ajet të vetëm, qoftë edhe një hadith të thënë nga profeti sallallahu alaihi wasallam. Ti nuk e di se cila, domethënë cili ajet ose cila fjalë mund të zërë vend në zemrën e robit. Thuaj një ajet se mbase ai ajet bëhet sebeb që ai të fillojë të nënshtrohet dhe të adhurojë Zotin dhe ti ke sevapet e tij pa ju paksuar askujt nga sevapet. Kaq për këtë mësim, subhanakallahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Jazakumullahu khair.